Fërqush. Takimet, takimi më ta që i kanë lexuar, le të themi kështu, si ngacmu, si ka qenë, Kurraju kysin parti dhe Ernë Seli dhe ai është i dhonën, se në emisionin që kom e kem dhonë atë material, ku thot për president Kosovës një, edhe të për krahi, për parti më stkof shafol, unë po mirë në politik, shtrëngov shumë. Ku më ta marë Femi Aganin, ku më ta marë Gjemal Mustafën, ku më ta marë Enver Malokun, që të jënë fjalt, po i ka thonë këto me sarko, do më thonë me humare me. Dhe rrugoha e që ka thonë mirë, po në regull, ani në regull, mirë. Dhe e dini, lëvizjet e ti në Shqipni, një farë fushate, mandej, ka fillu pak anti-rrugov, e tjera, e tjera. Për ndryshe, une në memorien time, që kam qenë gjdo herë prezent, spakut e Demaci, se Demaci nuk ka moj takime sekrete me rrugovën. Kur një vetë ata dy njerëz, në katër sy, takim sekret s'kanë moj. Ka pas? Atëre rrugova pas ka thy... Jo, e pas ka thy kodin e sigurisë, se aji nuk ka dalë për shpije, jo as ka taku njeri pa ditune. Edhe në publik nuk ka fjalë që i ka thonë rrugova që se kom njën për pas 21 ditëve që kom qenë në burgë. Kështu që adhe një tre ama, zguzoj më të kundështu se të je shkoza i sakë, se që e kom binde për shto. Po ka në gjikë kjo që po të dzeni? Jo, mund të ketë. Po, une nuk e di. Takime që i ka pasur rrugova me Demaci, ku jenë majtë? Në shëqatë shkëntarëve. Që të ke qenë ti? Që të kanë qenë? Ku kanë qenë ti? Që të rkona ke qenë ti? Unë me rrugova në kom qenë gjithë. Jo, në takime me Demaci. Ske qenë. Kam pas një takim vetëm këta dy në zyren e rrugovës në Institutin Albanologjik. Ku ka qenë sy më sy. Ska qenë kërkush. Vitin 1990. E kuptushme. Mështë e kuptushme. Ve që ka lullë në veqë. Po më sështë. Po më duket që se në dullëm të... Po se jena ku marrë me dërë. Po më duket që sharake kjo mënyrë e tilët me nduarit. Të tëtë me supozu që i këta kurë si në taku bashkë kokë me kokë. Me ta morë mene si këtë... Pasim, këta... Betëm këta dy njerë që jetu në dy kontrasetet... Nuk kanë qenë... Nuk kanë qenë njerë intelektual, politikant, një venit vogël, që po vunë nga Serbia, që po këqyrë që shme është të rrugë. Dhe të datë nuk mund pajtoho me këtë idejnë që... Që vesë ta seroj, pra, nëse më lehen nëse rrugë. Unë logikisht jam i bindu që jo vetëm një herë. Po ka mund të... Qa to e dion? Lerem, po një herë, po një qenë herë o takua në institut. Por ne folëm për vitin 94-90, kur u kyç Adem Demaci në parti, dhe ishte në subjekt politik. E po në përgjësi në asërën, në pojeci patron logikisht. Në institut Albanologjik, unë nuk në konë, a i kërëkonë punë në institut Albanologjik, kështu që vesë më sërru. Adnani e përmeni një takim të këtyne dëve, të rrugovës dhe Demacin, cilin, do me thonë, ka transmitu incizime, fragmente prej këti takimin e emisionin e ti. Aty e thët një sen interesant Demacin, të pofutemi në garë, thët, do me thonë garë politike, shtërngovë, thët, për, nuk mujt me pritë të tjertë, e asë Serbia që kjo gare jona do të kaloj deri në armitësi. E cila për fatkes më nej kalon deri në armitësi. Ndronë situata, do me thonë, dhe... Po, është e vërtet që Rrugova dhe në vitin 1995-96 ka pasën pështetje absolute për Adem Demacin. Madje, Demacin vitin 1995 ka dashtë edhe më u bo antari LDK-së. Ka qenë, dhe më thonë, viti kur vdes Anton Qeta, i cili ka qenë antar i Parlamentit të Republikës Kosovës, ka përfacu lagjën kodra e trimave të Prishtinës në Parlament, dhe kur vdes Anton Qeta lirohet një vend i lirë. Edhe Demaci disa eksponent për në LDK-së, që kanë qenë burgosur politik, i propozojnë që të futet në LDK, të futet antar i Parlamentit Kosovës, dhe të zgjidhet kryetar i Parlamentit Kosovës. Ideja Demaci ka qenë se duhet me dinamizu jetën politike, edhe duhet me fillu me bo më aktive, e sidomas mas dejto.